U bën 4 vite prej arritjes së marrëveshjes për shfrytëzimin e abetarës unike për nxënësin shqiptar në Shqipëri, Kosovë dhe Luginë të Preshevës, por e njëjta marrëveshje ende nuk po zbatohet në Maqedoni. Kjo ngjecje, sipas ministrit të arsimit në Maqedoni, është bërë për shkak se nuk është arritur të përgatitet ligji për tekstet shkollore që abetarja të futet në sistemin arsimor të Maqedonisë. Një ligj i tillë Ministria e Arsimit vlerëson se do të miratohet në një periudhë afatgjate pasi që kalon në disa procedura. Abetarja me të cilën punojnë arsimtarët në Maqedoni është me standarde të larta. Megjithatë, dëshira është më e madhe të punohet me abetarën unifikuar, thot një prej arsimtarëve. Ndryshime nuk kemi pas të abetarës tjetër, edhe pse kemi dëshirë edhe ne si gjithë troje tjera shqiptare të punojmë me abetarën unifikuar, siç e punohet në Kosovë, në Shqipëri. Edhe me këta abetare është mirë të punohet, e kemi standarde të larta, por kishim pas dëshirë edhe ne të punojmë me abetaren e unifikuar. Procedurat e gjata bëjnë që edhe ky vit të kaloj pa abetaren e përbashkët dhe duhet pritur miratimin e ligjit e pastaj të fillojnë procedurat, thot Ministri Arsimit Abdulaqim Ademi. Sigurisht që procedurat janë pak më të gjata, sepse duhet të kalojnë njëherë në qeveri, pastaj edhe në parlament dhe shpresoj që deri në fund të vitit, të këti viti, të mund të miratohet edhe ligjit dhe të fillojnë procedurat për përpilimin e të njëjtëve. Ministri gjithashtu shtoi se bëhet fjalë për mësimin e shojnave alfabetit të gjuhës shqipe dhe se nuk duhet pasur pengesë për përdorimin e kësaj abetare. Nuk duhet të hasë në problem të tillë sepse bëhet fjalë për një tekst unifikuar, tekst për abetare që nuk ka përmbajtje të thoja problematike, sepse këtu bëhet fjalë për mësimin e shkronjave të alfabetit gjuhës shqipe, që gjithë shqiptarët duhet kanë një alfabet, kanë një specifik e kështu me radhë dhe nuk pres që të ndodhë ose të ketë ndonjë problem dhe ndonjë rezistencë politike. Ministri Ademi shtoi se do të bashkëpunohet për arsim të lartë veçanërisht për drejtime deficitare me Shqipërinë, kurse me Kosovën do bëjnë bashkëpunimin e studentëve ku është nënshkruar plani ekzekutiv një vjeçar.